И сијалте джев на ситуат, че нга Кремлинит улхеќат политика на Београд. Меѓутат, екзистојн еве диса ндикимет е тира, а што ти чуај, дуке првшир еве ветијан, че лидија матутје е Србис ме Русина, до те шкактојте, до ме тум шкатрем, шпитуар те Србис, Србија, економики кешто што лидер ме башкимин европијан, por u thësia e sotme është politikisht e lidhur me Moskën. Edhe kjo është tani situatë në të cilën, nëse diri tani ka najtë në ullën, dy kari ka ullën Serbia tani, është mase qartë që do të shkatrohet duke najtë ullën mes dy kari kave. Edhe për këtë arsye, Vučići e ka dërguar Aleksandar Vulinin si përfaqësuesin e tij në takim me Putinin. Megjithat, është shumë e qartë që Aleksandar Vulin është vetëm marionet, edhe fjallët e Vulinit nuk do të duhet të meren seriosisht. E qartë. Me të takim fakt që zhvilluat me Kryeministrin Kurti dhe nga bisedat që kishit me të, nga sy tuaj, a është Kosova e përgatitur mjaftushëm për t'i dal ball një sulmi të mundshëm nga Serbia? Qoftë fushate i bride apo ngjajshëm? Do ta përsëriti. Atak nga Serbia është lartë jo real, edhe mendoj nuk është asë një riski serios. Ekzistojnë zëra për diso njësia në Koponik, cilat janë duke ushtruar atje, une nuk kam informatat mjaftushme, edhe për atë nuk duhet të flasë për gjera cilat nuk janë të verifikuara, mirë po përsëriti. Nuk besoj sepse kjo do të shkaktonte reagim të NATO-s cila do të ishte humbëse për Serbi, edhe në Serbion të gjithë të vedishëm. Duke marë parasysh se grupe tila funksionojnë edhe gjithashtu Milan Radojqiq është i lirë. Qëfar me ndoni se mbanë endet të lirë Milan Radojqiq? Ato e manë të lirë, sëpse a i din shumë, a i ka shumë informata. Në atë moment, kur do të të mbyllin Radojqiqin, do të filloj të një proces apo dëgjime, a i do të mund të shantajon të udhëheqët ma të lartë në Serbi, edhe një numëri madhe i njerëzve do të ishte në situatat të palak mushme. Për atë arsye, Radojqiqi ka sa unë e shot, dy zgjedhja. Njëra është Serbia të ruan si duke thonë që asë njëherë nuk do të dërgon Serbet në Kosovë. Opcioni dytë është për mes natës të zhduket ndikon Amerikën e Latine apo Afrikën Jugore, si që ka pas rastemi kriminell nga Serbia. Edhe opcioni tretë është da je nëstavno samonesta. Si është vetëm të zhduket. Zotri Çanak, knacit të të kishim sot në program, naturisht mirënjohje për gjithë punën që bëni dhe guximin tuaj që të regoni vazhdimisht raport me realitetin. Falimi derit juve, edhe të arruajmë të gjithë së bashku paqen në Balkan. Pa tjetër, falimi derit shumë edhe njëherë për gatishmërin tuaj për dhe një intervist për emisjë.